Një nga protagonistët e skenës shqiptare gjatë fundit të viteve 90. E po për çështje frymëzimi, keni vite që nuk e shihni më. Ne e gjetëm pikërisht aty ku po shpresonim, në një klasë muzike. Jeta e tij ka ndryshuar shumë, por është po aq interesante sa kur kishim të bënim me një nga artistët më ekstravagant të skenës shqiptare. Ne të ndjekim tani reportazhin në vijim për të parë personazhin për të cilin jam e bindur që ju ka marrë malli. Përshëndetje, unë jam Kristi Popa. Për para epokës e internetit, kam kënduar këngë të cilat më kanë bërë dhe të njohur, më kanë dhënë famë, por këngë me fjalë, me tekst. Sot, pas shumë vjetësh, në epokën e internetit, ndihem krenar dhe i lumtur që kam mundësi të këndoj këngë me nota muzikore, pikërisht në institucionin e superiores, Liceu Artistik Jordan Misja. Çdo shkollë arti ka një superioritet. Gjatë këtyre viteve, Kristi Popa nuk është larguar për asnjë sekond nga muzika. Ndoshta, dritat e projektorëve nuk janë të njëjtë, por sytë e një publiku të ri janë tani të drejtuara nga ai. Brezat e rinj, të cilët kanë muzikën pasionin e tyre më të madh. Nëse ishte mërzitur nga Sasha Semnaja e botës roz, duket se ai e ka gjetur veten tek bota e të vegjëlve, të cilët nuk kanë ngjyra, por kanë vetëm tinguj. Nxënësit janë një pasuri e madhe. Unë këshu i qua janë mësusit e mi të vegjel, dhe më thënë që do ditë për para tyre ndjenë si një nëzënës. E mba në mund të cila ka qënë dita kur ti vendose të tërhiqesh nga dritat e projektorve? Nuk vendosa, vendosën forcat që ma jepnin tingullin. Mos ta bëjë si ancient theory të alienve, po tingujt vinë edhe qëndrojnë të përdorin ty si element të toksorit dhe do shfaqesh në nëpërmjet atyre urdrave, po themi në thonjza që ka çdo kompozitor në mendjen e tij, në shpirt. Idetë frymëzuese janë sigurisht mistike dhe nuk i krijoj dot. Unë me qëllim që është ta zënë një festival tani, hajde të bëjmë një gjë dhe dal, edhe duhet me bëni një gjë. Kjo fjalë s'ka ekzistuar kurrë, nuk e kuptoj dot, duhet me bëni një gjë apo as të dashur. Kështu që nuk ka kompromis te kjo pjesë, kur të kthehem, do kthehem. Nuk pra, zgjove një mëngjes dhe nuk kisha më frymëzimin e duhur për të qenë pjesë e këtyre kompeticioneve, si ndodhi? Dhe a ishte i lehtë për të pranuar? Unë di, bëja muzikën, di apo? E në pas që tregu ndryshoj, këte e mbaj mend, i pa flasim për epokën për para se dilte interneti. Tamam, kjo mund të quhet një nga epokat, si me thëmë, para Krishti, mbas Krishti. Para internet, mbas internet, sepse është e vërtet që interneti preu filloi një nisje të re dhe me këtë epokë, do të thonë, edhe shumë artist gigant, pa absolutisht, të gjithë mbetën si thua, kush mbeti jashtë internetit, jashtë klikimit, jashtë botës së të parit, aty në celular apo në mjete të tjera. U vu çik në një farë vështirësie sepse nuk ishte ashtu trendi i jashtë komerciales. Ja, po, patjetër, jam i sigurt që u pre
Don kush e kapi, cili muzikant e gjeti veten te bota internetit dhe fansat e tij dhe shikuesit e tij, filloi një karrierë tjetër lloj nga gjigandët e vërtetë që ishin gjithë jetën në skenë. Zhaku dhe Kristi, 7, 8 dhe 9 qershor. 7, 8 dhe 9 qershor. Trendi, ato grahma tona të fundit, domethënë për të mbajtur audiencën të lidhur me neve. Pastaj doli interneti dhe aty secili mua vjen shumë keq sepse televizionet të tëra, jo vetëm shqiptare, po botërore, janë gjendur në vështirësinë e audiencës për të kapur audiencën sepse tani është hutuar, mund të them. Për momentin jemi në një hutim ndoshta të audiencës nëpërmjet TikTok-ut ose nëpërmjet platformave të tjera që prezantojnë thjesht aparencën, po jo esencialen, jo subjektin. Rebelizmin që ti kishe në sken, ku i kanalizon tani? Si që edhe unë e shoh për ditë, me sa duket kam një lidhje shumë veçantë me ish shkollën time e Jordan Misja, nga kam mësuar çfarë është muzika. Sot jam një pjesë e nderuar e stafit e teoricienve të cilët përcjellin, ruajnë dijen, e çojnë dijen, e ruajnë dhe e çojnë dijen e përçojnë te brezat në vazhdim, siç kanë bërë me ne mësuesit tan, të cilëve u jemi shumë mirënjohës. Pra jam totalisht në dispozicion të nxënësve. Gjithsej kohë e ke ndjerë mungesën e konkurseve? Jo. Në fakt, sepse... Ajo adrenalina e sfidës? Jo, vërtet, dhe nuk mund të them që kjo është në një humbje, po është një transformim. Më thëmë, tani si duket dëshira për të pasur kolegë të vegjel, le të themi, të brezat e rinjë i dua shumë, dhe këtu e kam gjithë konkursin të bëj njërin më të mirë se sa tjetëri. Më ka ikur dëshira e një konkurimi të mirë fill për të marrë ato vlerësimet e jurisë. Nuk është një gjë e keqe, kam vlerësime plot, në fakt. Gjatë gjithë kohës ndihem shumë i vlerësuar, sepse gjërat që bëj, rezultatet që marë, janë prindër të cilët, nga ana tjetër që është një super vlerësim për mua, janë prindër të cilët gjithmonë shprehin ato vështrimet e tyre me përshëndetje, admirim, vlerësim. Sa impulse ke pasur për të rikthyer gjatë këtyre viteve? Më hutojnë gjërat e tjera që duhet të bëj vazhdimisht dhe më ikën koha e konkurimeve, e datave të cilat duhet të kap për të paraqitur një këngë. Nëse do kem ndonjë performancë muzikore, ajo nuk do të jetë më një karakteri konkurues, sepse konkurimi ka një në vetvete, e ka madhështinë e vet, por ka edhe një pjesë të vogël të mbylljes, domethënë se ngelesh brenda një kështu komisioni dhe ndoshta tani është koha që unë gjithë vlerësimet i kam marrë shumë dhe më shumë tani duhet të jap një kontribut më të madh për artin se sa thjesht një konkurim. Vizit tuve dhe telespektatorëve me një këngë që e kam kompozuar Engas për kretin tuaj. Sepse, ja u them, faleminderit, sepse u a them me gjithë zemrën që nuk kam për t'ju harruar kur një kujtën tuaj. Kristi, për imazhin tënd gjatë atyre viteve, çfarë të frymëzonte?
Ishte vërtet shumë i veçantë për kohën. Po, fustanella, dalja me fustanell, që ka qenë diçka e kapërcyer edhe për mua, sepse aty e ndjeva që po këndon një këngë që i kushtohet Ky jam unë, ose Lëvizje me Irma Ribova. Dhe pra subjekti i këngës, Ky jam unë dhe ky është vendi ku jetoj, ky është vendi im. Si një herë një kohë pelazgët dehnin perëndit dhe bënin seks në vreshta, ky është vendi im, ky jam unë, ky është ai. Pra një lëvizje vërtet që më bëri të merdi me imazhi i kësaj fustanele dhe sinqerisht kur më erdi më goditi. Shumë veshje, për shembull edhe tek veshja stil, shumë stil e që është bërë në spektaklin Piano e Art, duke se quaj, me këngë të ribëra, në atë periudhë më pata fatin që ribëra këngë dhe qëllova shumë, aq shumë sa se dia a e meritoj vërtet gjithat sukses të asaj këngës madhe kosovare Këngë Moj, të kompozitorit mirë njohur Musapi Perku. Unë e gjeta vetën aq shumë aty sa që shumë njerëz e kujtojnë që ajo është kënga ime. Kaq shumë e personalizova dhe u përfshiva shumë dhe në stilizimin e veshjes me disqe këtej. Pa. Të gjitha me kompakt disqe, me një siluet, me një pelerin, dhe me fluturuese ndosha. Kjo ka qenë ideja e asaj kënge. Ardi Aslani bëri mrekulli në atë design. Veshje tjetër ka qenë ushtari pa njohur. Me veshje ushtarake, me Radio Mars. A do të ketë paqe ndo një dit, apo paqe ndo? Jam një ushtarake provokuese, madje nga imagjino Adelina Ismaili fiton të çmime luk të kënga magjike, tani doli mashkull me çmim luk unë. Po flet për parashitjen e vitit. Po flas. Po nduket 2002 ka qenë që me këngën Sinfonia Ripit. Po, po. Ndoshta 2002 ose 2001 në atë vit unë u vlerësova dhe me çmimin e parë si kompozitor i këngës Një Mijë Ëndra që e këndoi Irma dhe Randa. Irma dhe Randa mputhën tullën në atë moment në festival, sepse edhe kënga Një Mijë Ëndra ishte shumë e votuar. Një nga këngët më të bukura. Unë atë këngë kam krijuar kur jam qenë në Akademi të Arteve dhe kam luajtur një 3 vjet. Thjesht e luaja si melodi dhe nuk merja përsipër ta zhvilloja në një kontekst këngë. Pastaj erdhi lidha me Irmën dhe Erandën dhe ato si duhet ishin fati që ndërtuan atë sukses. Që ti nëse do kishe mundësi të kthehesh pas në kohë, do ta ndryshoje.
po më detyron të kthehem shumë vite pas dhe në thonjza detyrim dhe unë nuk isha një këngëtar i Mirfield me tipare të një vokalisti me regjistër të fuqishëm. Në qoftë se do kisha gjetur një këngëtar që t'ishte i çmendur, në thonjza rebel dhe të pranonte ideologjitë e këngëve të mia, do t'ua kisha dhënë atyre, atij ose asaj këto këngë, mirë po nuk e gjeta, kështu që ju kërkoj ndjes nëse mora përsipër që i këndova vetë disa nga këngët e mia. Në krimtarin time jam përpjekur ta dimensionoj veten edhe në aspektin e një ndjeshmërie shumë të sinqertë për shtresat në nevojë siç janë jetimet apo fenomene botërore të dhimbshme siç janë luftrat apo dëshirën për thirrje për revolt, për të sensibilizuar njerëzit për t'i thënë mjaft apatis, mjaft durimit gjatë. Performancat dhe në artin që ti sillje. Ti ishe një nga eksperimentuesit e parë, shumë ekstravagant, po ndërkohë në muzikën tënde kishe një frym thellësisht me identitet shqiptar. Si arrije ta bëje ti kombinoje këto të dyja dhe pse e bëje? Faleminderit për këtë vlerësim, sepse është vërtet i tillë, nga që ti je rebel, ti je edhe me identitet. Këto janë dy karakteristika që rrallë përputhen. Dhe pikërisht formojnë atë stilin i cili bie në sy, i ndihet stili. Është shumë e rëndësishme për krijuesit sidomos, edhe për instrumentistët që të krijojnë këtë stil, të njihet dora, të njihet... Erë një fat i madh që e kam pasur jo vetëm të jetuar, sepse jetoj në Shqipërinë e dashur që ka thellë folklor, histori pellazgësh të mahnitshme, por kam dhe formimin muzikor nga pedagog të cilët kanë qenë të apasionuar pas folklorit dhe mënyra se si ata e kanë përpunuar folklorin është vërtet për të respektuar dhe unë jam një pjesë e shkollës muzikore shqiptare dhe jam dediku edhe i lumtur që pjesë stilistika moderne, alternativ folkut që kam eksperimentuar shpeshherë me të gjithë këngëtarët në zë të asaj kohe, pati një boom, le të themi, jo vetëm në aspektin e kënaqësisë që kishin njerëzit kur dëgjonin produksione të tilla, në dasë manjerë, në DJ, e në ambjendet nga më intime, dhe më thonë, dëgjoheshin protagonizëm, ato këngët Napoleonie, kush me kë nga personazhet e asaj kohe ti ruan ende miqësi? Me Sabianin jemi shumë miq. Sa bëj shaka. Ndër personazhet e para që ka pasur një përplasje publike përsa i përket të drejtave të autorit. Po, e vërtet është sepse kam qenë gjithmonë shumë i përgjegjshëm në këngët e mia që kam pasur bashkëpunim me autorët më dhenj, Tonin Harapi, Musabi Perku, ka qenë detyrim normal që po edhe me respekt për përmendja e autorsisë, bashkëpunimi. Ti je frymzuar nga dikush, ke marr motivin e tij ose dhe e kam përmendur, e kam pas për nder përveç se detyrim.
Ndërkohë që pra janë dhe auto janë dhe antari i të drejtave të autorit agjencisë ku vazhdimisht kemi asamble, kemi kontakte, kemi ato përfitime që jam i lumtur që ka filluar të funksionojë. Më përpara nuk funksiononte kjo gjë. Nuk njihej fare. Ishte pothuajse e vdekur si nocion të të merrte leje për të përdorur këngën ose të të përmente emrin. Po un kam qenë goditur dhe mirë kam bërë që e kam denoncuar një rast flagrant, do më thonë, të një, jo vje dhe grabitje mund që, ose, apo kush, ka një emër test tjetër sy për sy, do më thonë, vjede pra, vjede shpije, si ku me tarë në shpi, me ta vjede. Gjënë tante, kam qenë rast i parë që kam, besoj që kam bërë mirë, sepse dhash një shembull se si duhet me usjell kur je i pambrojtur nga gjitha drejtimet, kam gojën, kam kurajën, kam faktet, atëre dile fol. Në atë periudhë, si u trajtua ky si rast dhe a gjete zgjidhje? Jo, sepse agjencia atëre ishte krejtësisht e pafuqishme. Ligji pothuajse nuk e njihte fare këtë të drejtë. Atëherë unë nuk gjeta asnjë dhe nuk doja që të gjeja tamam, ndonjë dëm shpërblim ose ndonjë gjë, thjesht doja ta denoncoja, t'i thoja stop një poshtërsie të tillë që shokun vjedhet. Sot jam i njëjti, nuk diskutohet, me i gjithmonë i frymëzuar, me ide nga më të ndryshmet, jam familjar, kam familjen time të shkëlqyer. A e di të birë që Kristi ka qenë i famshëm, e njeh Kristin që njohim ne, i ka parë ai videot? Kur i sheh ai qesh me indiferencë, i shpërfill fare dhe do shumë mjekër për shembull. Dhe që ti nuk e ke pasur. Unë aty nuk e kam pasur dhe është një shtesë e re, domethënë fytyrën time. Edhe kur më shikon pa mjekër ato video i vjen për të qeshur. Gjërat që kanë ndodhur në atë kohë me këtë do kanë pasur vështirësitë dhe madhështinë e tyre, absolutisht shumë vështira kur je sidomos i pari ose nga fillimi, duhet ta çash atë tregun, konceptin, mentalitetin edhe si zorti arrish, por Orajni ka një shembull se si mund të punosh me veten që të mos thyesh kollaj, mos ta gëlltisësh, mos të duket sikur ke një çorb për brenda, po duhet ta shprehësh dhe sidomos kur piqesh artistikisht, edhe ai do doja që të bëhej i njëjti rebel, jo i qëllimshëm, por duhet ta nxjerrë edhe në të mirë të vetes, në të mirë të shoqërisë, sepse emancipimi edhe kur dështon është pjesë e një emancipimi, pjesë e një eksperiencë që i shërben në fund fundit diçkaje. Tiranën, kryeqytetin. Cili është raporti jot sot me Tiranën? Çfarë është Tirana për ty? Tirana është kështu. Pra sa më tremb, aq edhe e do, nuk pritet. E dua sepse krijon këtë tym të madh. E dua sepse shoh gjëra që duhet t'ja vlerësoj. Është qytet, ka historinë e vet, ka shumë shkatrim, ka gjithashtu edhe shumë ndërtim të vrullshëm. Me vrullin më pëlqen, por mënyra se si ndërtohet dhe se si shprehet ky vrull, mua më duket si nxitim. Dhe në nxitim dhe do gabosh rënd, sidomos në pjesën e trashëgimit skulpturore që gjatë vrullit, domethënë me fadron do prishesh edhe
edhe të lashtën, edhe të rehen, edhe në ndërtimin të rehes, dhe më thonë, do prishësh diçka pa tjetër të rëndësishme të lashtës. Më vjen shumë keq që gjithmonë ikin shtëpitë e vjetra private, që quen, vilat e madhërishme të dikurshme. Tirana gjithsesi është Tirana. E zhurmës, e kontradiktës, e luftës e paqes, siç thot doktor Florit e kënga e Tiranës. Nëse ti do zgjidhje një këngëtar, një personazh të brezit të sotëm, për të bërë një bashkëpunim ose për të bërë një këngë për të, cili do të ishte? Po, me brezin e sotëm, të sotëm, kam pas sukses, madje edhe në Ana Kodra, është një këngëtare shumë e mirë, por shumë e talentuar. Kam pasur dy suksese të një me një hershme, një në festivalin e Shkodrës, çmimi i parë, interpretuesi atje çmimi i parë, dhe fituesi i Eurovisionit që shkoi në Eurovisionin e juniorit. Pra, talentet janë. A jam unë gati për talentet, pastaj... Enës, kanë kaluar nga duart e tua dhe këtu po flas për spektaklin, periudhën e etërës së premtes. Etërës së premtes. Si i kujton dhe si i komenton sot, si e komenton vazhdimsinë e tyre që nga etët deri sot? Nga ai spektakël un kam dal jashtëzakonisht mirë njohës, shumë fitues në shumë drejtime, në dimensionin e njeriu të gjykues që ka, po themi në dorë, emocionin e një të riu, ëndrat e tij, mënyrën se si duhet ta trajtosh, edhe vretjen, edhe ose sugjerimin, edhe vlerësimin. Pra edhe vlerësimi, qofse minimal, duhet të jetë përsëri në avantazhin e tij, kështu që un përballa isha në një moshë të re. Dhe kuptova rëndësin peshën e të qenurit për balë dikujt që këndon. Spektakli ishte një fenomen social, audiencë e paparë. Janë të gjithë pjestarë të një show bizit më vonëshëm që i rezistuan kohës dhe me në krye Elvanën. Brezi fundin ndoshta i formuar dhe me dëshira me ëndra të sinqerta. Aty në studion tënde ku ti punon, a ka një këngë që po pret dritën e jeshile të publikimit? Ke gati diçka? Jo. Nuk kam ndonjë ide veçantë, se problemi unë e kam me të veçantën. Kjo është ajo që më bën të jem, domethënë, i fortë me veten, sepse unë dua të bëj gjërat veçanta. Mirë, po kjo nuk është e lehtë, sepse ka shumë esenc brenda dhe është njësoj si të pish esencën e një... Ke mbaru esencën e një limonate cila duhet bëj për shumë gota. Unë e piva atë dhe i nxora gjërat esenciale. Derisa s'kam një element muzikor që të ma bëj bam mua, nuk ka se si t'ja bëj as publikut. Nëse Kristi do të rikthehet tani afër apo më vonë, në skenën dhe nën projektorët e publikut të rritur. Por, e sigurt është që herët apo vonë, ata që dashurin për muzikën dhe kuptimin e saj e kanë marrë nga Kristi, do të jenë në skenat shqiptare për të na zbavitur e për të na treguar se si duhet të jetë muzika.
Le të shpresojmë që Kristi të frymëzohet mjaftueshëm për të rikthyer sa më shpejt në skenë, për të na risjellë dhe për të na pasuruar me artin i cili nuk bëhet vetëm për para. E mbi të gjitha, për të na sjellë ne plus 30 vjeçarëve një tingull ku të gjejmë veten. Unë ju lë takim përsëri të shtunën e ardhshme me një tjetër shëtitje në bulevardin e kujtesës. Shihemi te syri.